Kapiteni Gurishta, du këtë selektimi jo ishte I duhur dhe në momentin e duhur dhe në vendin e duhur. Shansi e Bosnisë. Të vërtet, në është ta rikëtimi e mishtë me shansë, por me thënë drejtën, këndolla para ndeshës, konferencë, të që thosh që e nisha me shpirë që t'ishtë në këto momente, ose do të asikrueshëm gjithë finalën, ose do të dështoheshëm gjithë. Ate përse nuk isha në 100% që temë thënë drejtën, sepse ka shumë kohë që jam jashtë, por e nisha moralisht, e nisha t'isha për në ekipi, sepse ekipi kishte nevoj për mu, në gjithë aspekt, dhe më vjen mirë që ja arritëm. Më vjen mirë që ja arritëm. Por e filluat me gol në portën tuaj, jo pak problem, ma? Është e vërtet, se ne menume në që ndryshe, por a I gol I shpet, aksion I par I Partizanit, në shënurën në gol, edhe normalisht në fejsh I pakun, e të dërume që kishim taktik tjetër, por me sa duke a I gol në la fors, në zhej nga gjumi, dhe ne rikëthyme me gjetën forsa para zume. Them se zhvillume një neshe shumë mirë, nuk e më... Mendoj se nuk e meritume me shku deri në penalti, por që si edhe penalti dhe pjesë e lojës, kualifikimi ishte më së I meritum. Edhe këtë përballë të Ndaj, që finalja ka kohë, do të mendojmë për finalen, normalisht që Ndaj është një ekip I fortë, por ne tani lufta jonë është kampionat që të sigurojmë Europën nëpërmjet kampionatit, pastaj shkojmë qejt në finale. Dhe në fund javë një votovanë për ballë të Utës. Po normalisht që do jetë një ndeshje shumë e fortë, Uta ka objektiva të tjerë, ne kemi objektiva të tjerë, e presim të Uta agresive, por mendoj se duhet shkojmë me Niko Devona dhe të marrim 3 pikë, sepse është e vetmja mënyrë që të rrim që të jemi në garë për objektivin tonë. Për të gjendëshë tifozëria sa pjesë kishte të suksesit. Sigurisht që kishte shumë peshë, unë bëna edhe një thirrje para ndeshjes, I bëna thirrje tifozërisë që të mbështesim sepse kishim nevojë në këto momente, sepse ne ishim dëmtuar psikologjikisht pas aty në rezultateve negative dhe normalisht që kishim nevojë për tifozërin, gjë e rastin I falenderoj sepse unë e them dhe e kam thënë gjithmonë që tifozëria e Vllaznis është tifozëria më e mrekullueshme në Shqipëri. Ta mbajmë deri në fund të sezonit të lidhen pasur tifozërin? Shpresoj ta mbajmë, tifozëria realisht mohet e lidhur me rezultate pozitive. Nuk e kemi pas, edhe unë e thoi që edhe me drejt tifozëria ndoshta mund të ketë kritika ndaj nesh ose pak natësi, normalisht ishin me drejt, sepse kemi zhvillu neshe shumë dopta, por e kemi nevoj për tifozërin, sepse tifozat duhet t'jene pra në ekipit edhe në momentet që tira. Dhe s'fundi I premio, kur do të mërë, u morë në vëmë në shkoj, ne kishim premio, presidentin nga komunikoj që kemi premio, që ndeshin e parë që kishin në Elbasan, premi për kualifikimin, por natën e mbrëmshme na motivoi më shumë sepse dy fishohet premio. Kështu që jemi të lumtur. Do të thotë 20.000 euro? Shifra nuk po flasim, por një super premio. Urimi. Faleminderit.